Një deklarat befasuese është publikuar nga presidenti Amerikan Donald Trump në rrjetin e tij social ku pretendon se Izraeli dhe Irani kanë rënë dakord për një armëpushim të plotë dhe të përgjithshëm, i cili do të hyjë në fuqi pas përfundimit të misioneve të fundit në terren brenda rreth 6 orësh. Sipas Trump, fillimisht do të jetë Irani që do ndalojë zjarrin për 12 orë, pasuar nga Izraeli, ndërsa në përfundim të 24 orëve ashtu quajtura lufta 12 ditore do të konsiderohet zyrtarisht e përfunduar. Dua të përgëzoj të dy vendet, Izraelin dhe Iranin, për qëndrueshmërinë, guximin dhe inteligjencën për t'i dhënë fund kësaj lufte, e cila mund të kishte zgjatur për vite dhe të kishte shkatëruar të gjithë lindjen e mesme, shkruan Trump në deklaratën e tij. Ai thon se gjatë secilit armëpushim pala tjetër do të qëndrojë paqësore dhe respektuese, dhe nëse gjithçka shkon sipas planit, bota do të përshëndet zyrtarisht përfundimin e konfliktit. Megjithatë, deri në këtë moment nuk ka ende një konfirmim zyrtar nga qeveria izraelite apo jo iraniane, as nga ndonjë institucion ndërkombëtar si OKB apo SHBA. Disa media prestigjioze kanë raportuar mbi postimin e Trump, por duke theksuar se situata në terren mbetet e tensionuar dhe me zhvillime të papritura. Nëse kjo deklaratë konfirmohet nga palët zyrtare, do shënonte një hap historik drejt stabilizimit të lindjes së mesme, një rajon i përfshirë prej dekadash nga konfliktet.